kemi pamjet e para, jam pamjet e para me video dhe figurë, pra nuk di nëse mund të dëgjohet diçka, regjia zon. Sends his warm greetings to both of you. We are Zoti Blinken, working together on ne po punojmë së bashku so many different issues of import. Për shumë çështje që janë të rëndësishme për Shqipërinë. Dhe duat ju falenderoj sërish. Faleminderit që keni mirë pritur afganët. Ka pasur një përkraje prej ditës së parë sa i përket agresionit të Rusë kundër Ukrainës, punat që po bënin në samitin për demokracinë. Zonja Prezidente, e vlerësoj lidershipin tuaj në gjithë këtë. Nesër ju do ta nënshkroni me MCC-n, do ta nënshkroni marrëveshjen që është e një rëndësie të jashtëzakonshme sa i përket energjisë së qëndrueshme. Kemi shumë gjëra për të diskutuar derisa jemi bashkë këtu dhe natyrisht për çështjet të sigurisë rajonale që do të kemi mundësinë që do të diskutojmë dhe mbi gjitha është një kënaqësi dhe nder për mua që t'ju mirë pres në departamentin e shtetit. Faleminderit shumë zoti sekretar, faleminderit. Dua t'ju falenderoj në emër të popullit të Kosovës, jetrat e të cilëve i shpëtoi Amerika. Partnershipi ynë me Shtetet Bashkuara të Amerikës është i pa zëvendësueshëm, ka qenë ekzistencial gjatë gjithë kohës për të arritur lirinë tonë, vazhdon të jetë ekzistencial edhe në kohën për arritjen e pavarësisë dhe për ta mbajtur pavarësinë dhe vazhdon të mbetet i tillë teksa po zhvillohemi si një demokraci vibrante. Kosova është një demokraci vibrante dhe është një shembull se çfarë bota demokratike, udhëzuar nga Shqipëria, mund të arrijë kur bëhet bashkë dhe ballafaqohet kundër tiranive dhe kujdeset që të fitoj kundër regjimeve gjenocidiale. Ashtu siç keni qëndruar me ne para 20 viteve, sot ju qëndroni pranë Ukrainës, prandaj duhet ju siguroj në emër të Kosovës se njerëzit e Kosovës, populli i Kosovës qëndron me Ukrainën, teksa i kemi vënë sanksione në ditën e njëjtë Rusisë, siç ka bërë Shqipëria dhe BE-ja, ne u bëjmë thirrje të gjitha shtetëve në rajonin tonë që të vënë sanksione. Siç e dini, Putini do të vazhdoj të kërkoj destabilizimin e Evropës nëpërmjet Ballkanit Perëndimor dhe neve do të na duhet përkraja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të kujdesur që planet e Rusisë dhe të satelitëve të saj të mos zbatohen. Ne mezipresim që të bashkëpunojmë me ju si një shtet që është udhëheqës për të mbrojtur demokracinë. Ne do të jemi bashkë për të mbrojtur vlerat tona demokratike. Bashkë me kryeministrin, mezipresim që ti diskutoj me ju reformat që i kemi bërë në sundimin e ligjit në vendin tonë dhe ju dëshiroj, në fakt ju falenderoj për gjithë përkrahje që na keni dhënë në këtë aspekt. Në të njëjtën kohë, i është shumë e mirëpritur përkrahja që na jepni në fushën e sigurisë dhe siç e dini 23 vjet pasi që ju e çliruat Kosovën, ne kemi qenë bashkë me ushtarët amerikan në misione pasqyrëse. Prandaj për këtë dhe ju falenderoj. Kosova e pavarur, e sovrane, është një realitet i pakthyeshëm që ju keni ndihmuar që ta krijoni dhe ne do të punojmë krah për krah me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me shtetet tjera demokratike që të kujdesemi që ky realitet të forcohet, që pozicionin ndërkombëtar i Kosovës të forcohet dhe të ecim përpara në të ecim përpara me vendin tonë në integrimit euroatlantik. Ka folur vetëm presidenti Osmani, ka përfunduar me kaq